sole alavare. Dy tenorët me famë botërore, Kasrio Tusha dhe Josip Gjipali, janë bërë bashkë për të ofruar një natë magjike që u shijuan maksimum nga ata që kishin fatin të ndiqnin. Një repertor i zgjedhur me kujdes nga mjeshtrat që tashmë janë ndërmot kërkuar në arenën ndërkombëtare. Muzika greke e franceze, ritmi spanjol dhe italian përfshiu spektatorët. Nuk mungoi as interpretimi mjeshtrit të violinës Zeqir Sulkuqi. Thuaj se në të gjithë mbrëmjen spektatorët veshën kostumin e personazhit publik, politika mediatik dhe u bën pjesë e muzikës. Magjinë natës europiane ja shtuan edhe zërat e Sabri Fejzullaut, Vikena Kamenicës, Ardita Menin, Anina Papa Sergios, Ardian Trebickës e Zeqir Sulkuqit.